Miqtë e mi, përshëndetje, drejt për së drejti nga studio e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për ngjarjen e rënd të Sarandës. Vetëm dy ditë më parë, një vajzë 17 vjeçare ka akuzuar një 72 vjeçar i cili pritet të marrë sot masën e sigurisë në gjykatën e Sarandës për shkak të një abuzimi që ka kryer me 17 vjeçare. Në qoftë se qyteti i Sarandës deri në këto momente do të mbajë mend për shkak të pandemisë, deri në këto momente që nuk ka shënuar asnjë rast me COVID-19, tashmë do mbahet mend që në këtë atmosferë pandemie globale, rasti i 17 vjeçares dhe akuzat që ajo ka lëshuar për 72 vjeçarin dhe si ka rrjedhur e gjithë kjo ngjarje, do trajtohet ditën e sotme në studion e emisionit me zemër të hapur, por do mbahet mend edhe për opinionin mbar publik. Në fakt, duke dëgjuar gjithë versionin që vajza ka dhënë përpara oficerëve të policisë gjyqësore, prokurisë, qytetit të Sarandës, ne jemi munduar ditën e sotme dhe për shkak të atyre pretendimeve që kanë prindrit e 17 vjeçares, ditën e sotme do të japim një detaj në lidhje jo vetëm me vajzën, me prindrit, me pretendimet e tyre, por edhe me protagonistët e tjerë të një ngjarje që me sa duket do kohë për të zbardhur, sepse jemi vetëm në 48 orëshin e parë të asaj, çfarë ka ndodhur me akuzën e kësaj vajze. Do të mundohemi të kemi të gjitha zërat ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejtë. Por gjithë ju që po më ndiqni dhe nuk e keni ditur se kush është ngjarja, unë ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur nga gazetarja Anila Hakmataj dhe rikthehemi jo vetëm me lidhje të drejtë për drejta Skype nga qyteti i Sarandës, por edhe me lidhje të drejtë për drejta telefonike me protagonistët kryesorë të kësaj ngjarje. Ndjekim materialin. Në studion e emisionit me zemër të hapur do të trajtohet ngjarja e rënde ndodhur në qytetin e Sarandës me 17 vjeçaren me inicialet SB, e cila është përdhunuar nga një 72 vjeçar me inicialet BT. Komisariati i policisë Sarandë bëri ndalimin e 72 vjeçarit, i cili është lindur dhe banues në Sarandë. 17 vjeçarja ka pohuar se ky shtetas në kohë të ndryshme ka kryer marrëdhënie seksuale me të pa dëshirën e saj. Sipas informacionit zyrtar të policisë, ky shtetas ka pranuar kryerjen e kësaj vepre penale. E ndërsa në anën tjetër, prindrit e të miturës pohojnë se 72 vjeçari është i pafajshëm dhe dikush tjetër fshihet pas këtij akti të turpshëm. Ata apelojnë se vajza e tyre nuk është në gjendje të logjikojë e se dikush tjetër e ka detyruar atë të deklarojë të gjithë këtë histori. Ata me lot në sy apelojnë për ndihmë, pasi vajza e tyre është në efektin e lëndëve narkotike, të cilat i janë dhënë nga një tjetër individ, i cili ka pohuar në familjen e tyre se e do vajzën edhe se kërkon të ndërtojë jetën me të. Në një rrëfim ekskluziv, ata do të tregojnë për publikun të gjithë të vërtetën e kësaj ngjarje. Për më shumë, ndiqni emisionin. Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, lidhemi në Skype tashmë me Sarandën, aty ku ndodhet kolegja Shpresa Dine në familjen e 17 vjeçares, janë prindrit, baba i flet në fakt për herë të parë, ndërsa nëna ka dhënë një version të shkurtër në lidhje me ngjarjen, por që do të hym më në detaj ditën e sotme, do të mundohemi të kemi edhe zërin e 72 vjeçarit nëpërmjet familjarëve të tij, por pse jo edhe zërin e djalit ku akuzohet nga prindrit e 17 vjeçares që po e përdor këtë të fundit në lidhje me të gjitha akuzat që ajo ka ngritur në polici fillimisht të Sarandës dhe më pas në prokurorinë e këtij qyteti. Ndërkohë që atmosfera në këtë qytet pandemie është prishur dhe trazuar nga kjo ngjarje e fundit që me sa duket qyteti i Sarandës po shënon shumë ngjarje të tilla kohët e fundit dhe muajt e fundit. Lidhem drejt për së drejti me prindrit e 17 vjeçares. Përshëndetje nëna dhe babai i vajzës, përshëndetje. Faleminderit. Ju urojmë të përshëndetje. Jemi munduar që ne t'ju fshehim portretin për të mos identifikuar në fakt vajzën 17 vjeçare, se flasim për një vepër penale shumë të rëndë. Kemi të akuzuar tashmë një fëmijën tuaj 72 vjeçar, i cili pritet nga momenti në moment të marrë masën e sigurisë nga gjykata e Sarandës. Ndoshta po mbahet kjo seancë edhe në këto minuta që flasim, por do të kemi detaje të tjera në lidhje me këtë seancë gjyqësore, por fillimisht dua të flas pak me nënën e vajzës. Prej sa kohësh vajza ka mbushur moshën 17 vjeçë? Kur i ka bërë ajo? Vajza 17 vjeçë e mbushi në 4 mars.
Pra me 4 mars, teksa ne të gjithë po flisnim për COVID-19 dhe koronavirusin, vajza mbushi 17 vjeç dhe mbas disa ditësh është njohur me një djalë. Sa vjeç është ky djalë që është njohur vajza juaj? 34 dhe vajza si thoshte jam 28. Në çkusht është njohur vajza me djalin? Në shkollë. Në shkollë? Po. Po një 34 vjeçar, çfarë mund bënte në shkollën e vajzës tuaj? Nuk e di, diku se ka shtyr, diku se ka psuar atje në vajza ime. Diku se ka shtyr, diku se e ka quar drejt shkollës së vajzës dhe aty vajza është njohur me të, apo jo? Po, po. Si ka që njoja? Ju, si e mësuat njojën e të rinjve? Vjen vajza në shkollë dhe mbas gjysmore kena i djali dhe thotë kërkoj zotërin, për burin tim. Po. I the unë zotëria nuk e shtu dhe ma telefonit dhe do vi. E ma në telefon dhe vjetë. Më thot, që desh e zotëri? Po ti vetë në thej, dhe asun që dua zotëri. Me ne nuk e puni, thash. Në që që do zotëri për pun, dhe të ti zotëria dhe të plasës në atë. Atëherë, për të qenë qartë edhe me publikun, ndoshta edhe me djalin që mund të na ndjekë drejt për së drejti, me gjithë opinionin mbar publik, sepse kjo është edhe detyra jonë, mund të na ndjekë edhe vajza, edhe pse prej disa ditësh tashmë atë e ka marrë në mbrojtje shteti shqiptar, se ditën e dieshme vajza ka kërkuar edhe një urdhër mbrojtje ndaj jush, por ju flisni për datën 4 mars dhe mbas disa ditësh ajo është me këtë djalë. Që ditën e parë që e ka njohur djalin e ka drejtuar në familje? Jo, nëna i drejtoi atë vizoj. Ne e drejtoj në mes të marsit. Pra ju keni dyshime se ndoshta mundet që vajza të ketë pasur njohje edhe më përpara me djalin? Nuk ketë pasur një muaj më përpara, ose dy muaj më përpara. Okej, ndërkohë që ju e keni takuar djalin dhe keni folur dhe ai është drejtuar në familjen tuaj për çfarë? Po, ai vjen në familjen tonë dhe mas dhe ai do se vuri për punë dhe pastaj thot për vajzën, vajza ka se djalin apo më do ajo, do të pëlqej ti se jona. Dhe ne i tham, ne nuk kemi vajzë për të martuar, se vajza jo në është në shkollë. A i të dhune dua, unë nuk e di njëri me kërë keni të bëni, keni të bëni me një i të mirë, unë i them, unë nuk të besoj. Nuk të besoj pare, të i them, si mund të apishë shmendje vajzës në këtë moshë. Vajza është e mirë, nuk është për të të. Ndërko, biseduat me vajzën tuaj në lidhje me këtë djalë? A i të dhune, unë e dua, a i më dopo, dhuk më dhe njenë, unë i tasë mos dhe njenë, mos ka qërin dhe kej, gjo më vajza. Unë i tem ti nuk e kështë nga shpia të bëjt disa qëra, vajza thot, më tha, gjerëti thot që do të marrë në shëpire, do të marrë një, ku t'i unë. Pra, ju po thoni nga mesi marsit keni refuzuar ardhjen e këtij djali në familjen tuaj, kërkesa e tij për të marrë vajzën. Jo, ne kemi refuzuar doj. Nuk, a i herdi atje dhe unë fola 5 lape, po. Që ti thonim gjerat njerëzisht, ty që do regulli. Dhe a i më thot, unë duhe me jonën, dhe jonën nuk e dhe. Po. Dhe në atita që më mori vajzën, në i tash do më sjerë për një orë nuk ta sjerë më, ta vajza është e ime. Më falë, qëfar dite ja u ka marrë vajzën, ju lutëm? Ta një fiks me datë nuk e mbaj, për në data 10 apo 12 mars. Fiks me datë 12 mars, si ja u mori? Më të këtë një pak si ja u mori dhe në basa ditë është vajza rikëthet, pasaj në familje? Vajzën në i mori, erdi këtu të mirë dhe i mbush të mëndë, merë libret, merë robat dhe ajte me mua. Unë i tash nuk të jam vajzën. Libra zoti marë që i tash e ti e në shkollë. Që i e në shkollë. Vajla tha ngulikëm, do iki me atë, do iki me atë, e dua. Ngulikëm. Dhe në atë kohë, i tash vajzën, më shtrima unë në shërë dhe i tash vajzën, më pjerë morë në kokë, ke që babi dhe ik. A i tosh të vajzën? A i tosh të do vishë se të bëndë, pjerë në diktarja, pjerë në dera i tosh, nga të bësh në ti të dalësh. Ndërko vajzë, arriti të ikte bash me djalin? Arriti të ditën e nesërme, direkt. Arriti dhe e marrë 25 ditë në shpi. 25 ditë e izonoj vajzë. Po pëse u rikëthu e mbas 25 ditë është vajza juaj? A një marrë e vajzë në të mjëllë dhe një dhonë, dhe thomën e ti në shpi dhe e qonë dhe të shotët. Vishë, nuk e diku vishë shotë në Saran dhe e qonë dhe vajzë në atje. Ky vend që ku është të muret, i dhe mi reqa dhe me dhe vajzën, e vizitonë në shpitanë, nuk e ti se ku, dhe atje vajzës si bëjnë djebë gjithara, dhe thonë vajzës që edhe ti e me reqa. Si mund të gojë një njeri, vjetë që para zotë një dita, zotë tre ditë, vjetë që para një ditë, unë e di që nuk behem, nuk e kam parë në njerë. Mirë, ju thoni që vajza ka qëndruar 25 ditë, e mbyllur në një dhomë dhe djali mund të ketë përdorur edhe me shokët e ti. Ju këtë informacion nga e keni?
ku e keni marrë, se është akuzë shumë e rëndë. Më thosë se vajzën në telefoni, do sa ku je, më thosë se janë të shoku i Gendit. Të shoku i Gendit dhe lovi Gendit të më marrin në takë. A mund t'ju bëj një pyetje, kur vajza alargohet dhe qëndron 25 ditë me këtë djalë dhe është e moshës 17 vjeçare, ju pse nuk bët një denoncim për largimin e saj nga banesa apo për të denoncuar këtë person me emrin Genti që thoni ju? Nuk na ka pranuar policia e shtetit, ka mbajtur 7 herë apo 8. Vajza, a kene e deputat se kishe shërinja të mira, po kur tham që vajza po ndryshon në sjellje, a kene hyrë në dëshime. Se vajza, një lojtë të tiste për qanë telefon. Në to se unë nuk tema në atë shtëpi se pa bajnë nga përkesh, baja po të shumë ta bajnë në të me nga përkesh, po ti së nuk e dëndoj njeri ta shumë atë në gjera, pëse mi të pasot. Vajtë këtë gjera i to se këtë muaj që ndojnë bima të njeri, më përpara nuk to se që fare. Mirë, të nalojmë pak të përpara se vajza në fillim me datën 4 mars të këti vitit të bënte 17 vjeç, a kishe ndryshuar para 4 marsit cilje e saj, se ju keni dyshime që me Gentin, a jo ka pasur një marrëdhënie për para datës 4 mars, kur bëri 17 vjeç? Ajo nuk kishte ndryshuar në mendja e saj. Ajo ndryshoj që ato si me një përgjallë. Ajo ishte që të një mbyllur në shtëpi, ndryshoj vajza. Pra ndryshoj këto 25 ditë që qëndroj. Po, vajtë ndryshoj me Gentian Luci. Gentian Luci, nuk e di, mushi me mje përshdoj që nëndote. Nuk e di se qa qëllimi kishe. Gjatë këtyre 25 ditëve që vajza është larguar, zotria tha që ne kemi shkuar disa herë në policinë e Sarandës dhe nuk është marrë asë njerë denoncimi. Asë një herë nuk është marrë denoncimi dhe partjet e të futë mua. I them Bujar Mikollës një. I them Ari Balja Midyt, tje ke pejuar vajzën më thonë. E me kanë dhe prijasa me shkelma. Me tha, i tha në bujaj të shikon që anë dhe bëj, dhe me thot, do mba një kime të rëllë të fuzë brada në burë. Se të kërkoja të drejtë në fëmijë shtim. Dori në gu polisa, dori të rinjë me burin, atje pëse buri të kërkoj të drejtë dhe vajzës. A mund të më thuni pak si ishte sielja e vajzës në basin mbritin, në basin 25 ditës që kishe jetuar me këtë djalë që quhet Genti? Vajza kërkonte të ikte vetëm tek ai. Ne i thosim ti erdhe në të parë. Vajza kërkonte në policinë të shtëpisë, ai nuk na e sipte. Vajza thosë unë nuk vi. Muaj kur i policia e tati do vish. Muaj kur i qam dhe vëfon i tati bëj vajzë në shtëpi. Vajza e di vetëm, nuk e di me atë. Për para denoncimit që vajza ka për para 28 orës, letë ndalojmë pak të një denoncim që është bërë për para 28 orës, të lutem. Dhe ka akuzuar pikërisht fqinjin tuaj 72 vjeçar. Vajza, ka pasur një kontakt me ju si prinder? Në këto... Në të të tonë, jo. Jo, u majzë nuk e di ku është. Vajzë nuk ma të egon njeri. Të lutem. Nuk e di ku është vajza. Vajza, pretendohet nga ju që është mbajtur peng nga shtetas, që ju thoni është 34 vjeç, vajzës e ka thënë 28 vjeç, thoni që është mbajtur peng 25 ditë në një dhomë dhe ka përdorur dhe tek shokët e ti. Në basë kësa një gjarje të rëndë. Të denoncuar në polici. Po. Keni pasur mundësi të flisni me vajzën? Jo. Keni, atë ditë isha në polici, po në për me vajzën, e vajta tha, unë nuk më thaj që për bajën që më ka përte më ka përte, së më thaj që, i thash vajzës me ndohë mi për atë për jota, se i tha buri që në qoftë se a i që të ka përë kësu, që ka përë vajzën gjerë të rësirë, për këtë janë në rusit, dhe të atëshoj në burë, këtë kështë të të kështë të kështë të Po të sove atë në burdo, dhe më të shakë i koli mua. Pra, që ditën që ka dalë nga shpia juaj me Gentianin, vajza nuk është këthyër më. Ju si vutë në DNI për denoncimin që vajza kështë e bërë ndaj zotris, 72 vjeqarë. Ku shë vërë në DNI? Ajde, në para 3 ditë që ishë në polici. Po, qëfar ju tha policia? Ajde, në të denoncimin, nuk e dira të ishë e me denoncimin për bajin. Kër i pashë, atje u abita. Ndërko ju akuzoni një tjetër person, ndërko që vajza ka akuzuar 72 vjeqarin. Ju pse hithë një poshtë versionin e vajzës? Gjendjan Rucë, sa e ka elin, që më shtatëroj vajzën. Ma vrau vajzën, ma vrau shpirtërisht, si për një qitisht. Vajzën ma mashtroj, vajzën të mërtoj për qëllimet të tia. Vajzën si kohë që do të qonë një tali, do ikin mas, më vijen dhe vajzën. Dhe në toj ka qonë në durës, ta idhën në gomore ka të dojnë Itali se e brise një shoqe. Zonju, nga i keni këto informacione se më thua nuk jam takuar me vajzën, që ditën që ka ikun nga shtëpia. Si ke marrë vesh të gjitha këto informacione, qëfar i thosht e Genti vajzës tuaj? Pra vajza ka pasur një komunikim me ju. Po. Vajza nga valu në vidin, vedhëm se më thosht e jam të shoku i Gentit,
do t'i shohë i nesër për Benjente. Ja tos për Benjente. Re për në Durrës, jam në Durrës tosh, se do rinë të tu, do maj gjenë që me qëra, do me thënë sa pa veshë i rrugët, gjenë të rinë të vajtë dhe qëmë në Itali, ajtë dhe gonte dhe qëmë dhe nuk e ti. Dakort, e digjoj versionin tuaj, por ndërkohë vajza ka akuzuar fqinjën, 72 vjeçar. Ju pse i hidhni poshtë versionin e vajzës për fqinjën? Mund të jeni atë në laçë që ka bërë ai zotëri në spitalin që ka çuar. Po pse duhet të akuzonte 72 vjeçarin? Zonë, më dëgjoni pak. Pse 72 vjeçarin dhe jo një person tjetër? Po, tani do të flas pak unë. Po. Për 72 vjeçarin vajza e ka denancuar se vajza më denancoi dhe mua më ka përdhunuar babai. Si ju ka denoncuar ju? Një minut, zotëri, se nuk mund ta lëm dot. Si ju ka denoncuar dhe ju? Se 72 vjeçari është ndaluar. Më fal pa, me të ne një vit në vit që të denoncoj zotërin, më denoncoj dhe mua si baba. I mushë mendi ai. I thoshte Gentian Ruçi që ma shkuajti në mesazh dhe lexoi dhe policia e Tiranës mesazhin. I thoshte, do t'i fut mundetin dhe bajan tush do t'i fut në burg dhe ne do bëjmë si të duam. Zotri, por atëre 72 vjeçari akuzuar nga vajza juaj është ndaluar dhe nga momenti në moment do marrë masën e sigurisë. Ju pse nuk jeni ndaluar nga policia? Duke qenë se edhe vajza ju ka akuzuar juve. Po, sepse unë nuk u ndalova nga policia për arsye se nuk ishin të vërteta dhe mua policia më ka ndaluar 7 orë sa morën të dhëna të gjitha. U që shavu si prindë. Po policia në qofë se ka vërtetuar që nuk janë të vërteta akuzat e vajzës që ka bërndaj të e mund shumë mirë, mund të kishte prova edhe për 72 vjeçarin, por ju 72 vjeçarin e hidhni poshtë si version. Policia për bajo tushën, a të di që morën bajo në brënda, i danë të pimosës një letë të parë. Bajo tusha nuk është të mirë nga mëndja, bajo tusha nuk lezon do. Policia a i është shtyrë, policia i ka shtyrë, nuk e di që kam bërë, policia Saranës, firmos tu i thoshe, firmos tu, ai e se rrejnë së shtëpi, e kam dhujje, edhe ai kujtoj së rrejnë së shtëpi vërte dhe firmosi, ai është një plakë të në shikon, ai është një plakë të së mur. Unë të atë vërte, që ma për vajzën ashtu, unë të atë të vërte, ati bjali të temë shatë rojë vajzën, qa që një me kishë, unë atë të nuk e kam jopër asë një herë. Mirë. Unë të atë të vërte, që kishë. Dakor, e kuptojmë shqetësimin tuaj, në fakt thash edhe një herë tjetër. Vajza është vrarë. Nuk e di, po nuk e di çfarë më shtet, nuk e kuptoj. Dhe shteti këtë person e ka lënë jashtë, Gentian Ruçin e ka lënë jashtë. Kur i ka ndaluar me ndekë të natës? Gentianin mund ta ketë lënë jashtë, por ju ka lënë jashtë edhe ju zotri sepse ju thoni që vajza ju ka akuzuar dhe ju. Atë mua më duhet të dalë një hapësirë të shkurtër të publicitarit dhe rikthehem më njëherë në studio. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt. Jemi me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në Sarandë vetëm 2 ditë më parë, ku një vajzë 17 vjeçare ka denoncuar në policinë e këtij qyteti dhe më pas në prokurori pikërisht një 72 vjeçar, i cili pritet nga momenti në moment të marrë masën e sigurisë sot përpara togave të zeza. Ndërkohë që prindrit i kisha në pjesën e parë të këtij emisioni japin një version të ndryshëm nga ajo e vajzës, pretendohet nga ana e prindërve që vajza është mbajtur peng 25 ditë nga një qytetar 34 vjeçar i cili ka kërkuar kohë më parë dorën e vajzës por është refuzuar nga ana e prindërve. Më pas vajza është mbajtur gjatë këtyre 25 ditëve nga djali dhe mund të jenë shfrytzuar edhe nga shokët e tij. Më pas në efektet e lëndëve narkotike siç pretendojnë prindrit, vajza mund ta ketë dhënë këtë dëshmi për fqinjen e saj, ndërkohë që edhe dëshmia e babait në pjesën e parë të këtij emisioni ishte tronditëse sepse vajza sipas babait paska akuzuar edhe këtë të fundit, edhe pse ky nuk është ndaluar pikërisht nga policia. Ndërkohë kam një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Të shpresojmë të jetë djali. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me Gentianin flas? Po. Gentian, unë jam Evisa Meti, drejtuese e emisionit Me Zemër të Hapur në News 24. Po. Ditën e sotme po më ndjek ndërkohë në televizion apo duhet të them unë se për çfarë ju duam dhe për çfarë duhet flasim? Okay.
Atëherë, për të qenë transparent dhe për të qenë më e besueshme dëshmia që vajza ka dhënë pikërisht tek uniformat blu, mua agentian, më duaj edhe zëri jot në këtë studio për të besuar akuzat e drejtë për drejta të prindërve të kësaj vajze 17 vjeçare. Ti kur e ke njohur 17 vjeçaren, të lutem? Ke pasur njohje me të? 17 vjeçaren e kam njohur rreth para një muaji gjysëm. Po. Dhe kemi filluar lidhjet. Po. Kam shkuar te prindit e vet. Po. I kam parë gjërat shumë çuditshme në fillim. I bash vajzën se ishte shumë e vuajtur, shumë e friksuar. Po. Dhe aty fillova me lejen e prindrëve ta mirë disa herë, kemi shkuar edhe në Xhamit Xhiro me makinën ime, kemi shkuar tek njeriu im. E kam marrë vajzën pasaj me lejen e prindrëve, e kam marrë nga familje, në familjen ime. Po. Kam bashkëtuar me vajzën 20 ditë, po. Rreth 20 ditë. Po. Dhe aty ku me një fjalë ku filluam të njihemi më mirë, të krijoj një afrimitet me vajzën. Unë kuptova diçka se shkonte te vajza dhe fillova ta blija. Fillova ta blija. Fillova ta blija. Dhe ngadal kur vajza besoi i premtova shumë mbështetje, se pashë ishte pa mbështetur askush. Dhe aty ku ajo filloi të krijonte besim tek mua, mu hap dhe unë kur mu hap filloi kjo histori që të më hapet, më tregonte për jetën e saj të errët. Nuk mund ta shpjegoj me fjalë se si kam jetuar dhe unë, dhe se si a dola me një fjalë dhe se si u futa pak më thellë historisë, pak më në thelb dhe doja të zbuloja me të vërtet çfarë më shije pas kësaj familje, të diskriminata, dhe kam gjithçka dhe unë i sugjeroj të gjithëve që të presin, mos nxitohen, se ka gjithë Shqipërisë nëse më dëgjon në këtë moment, që mos komentoj dhe diskriminoj një vajzë në këtë lloj mënyre, se mbi të gjitha jemi njerëz dhe jemi njësoj të gjithë, nuk ka rëndësi niveli, klasi apo pasuria. Dhe do dalim videot në vijim dhe provat që unë jam futur në thelb kësaj historie vetë për të zbuluar, pa mbështetjen e policisë, pa mbështetjen e askujt. Pra, Genti, po më thua që ka edhe prova audio, video të asaj çfarë mund të ketë ndodhur me vajzën? Po, sigurisht, po unë këto investime i kam bërë personalisht vetë se ka vetë implikuar patrullës forcave blu. Pra, po më thua që mbas uniformave blu ka njerëz të cilët janë implikuar e kanë ditur abuzimin me 17 vjeçaren? Pak a shumë, nuk mund t'u jap më tepër informacion. Dish një video në vijim, faleminderit shumë, okay? Genti, si a dole mban që ta bindje këtë 17 vjeçare, duke qenë se e ke dashur? Jo, nuk e binda, as pak nuk e binda. Ajo thjesht kur filloi që ndjeu ngrohtësi edhe ndjeu një plot besim tek unë, filloi të më hapej vetë. Filloi të hapej vetë. Po si vajti deri tek uniformat blu për të bërë kallëzimin? Nuk mund t'u jap më tepër informacion. Okej, në lidhje me 72 vjeçarin, kemi vetëm 7, është larguar Gentiani. E falenderoj. Këtu ishin fjalët e këtij djali i cili akuzua në mënyrë të drejtpërdrejtë nga ana e prindërve të vajzës, që në pjesën e parë të këtij emisioni, nuk mund t'na japin dot më tepër shpjegime, është e kuptueshme në fakt, jemi në fazat e parë, jemi vetëm 48 orë mbas kësaj ngjarje, por unë ju premtova që në fillim të këtij emisioni që do kishim të gjitha zërat dhe protagonistët e kësaj ngjarje shumë të rëndë në këtë kohë pandemie, kur të gjithë mediat po merreshin pikërisht me pandeminë dhe me koronavirusin dhe Saranda klasifikohej si një nga qytetet deri më tash të paprekur dhe nuk kishte asnjë të prekur në këtë qytet. Tash më del edhe historia e kësaj vajze 17 vjeçare. Në fakt, puna e stafit ka filluar që në momentet e para ne jemi lidhur jo vetëm me gjithë protagonistët për të na dhënë edhe ata shpjegimin e duhur, por për të kuptuar më tepër edhe botën e kësaj vajze, mënyrën se si është sjell ajo në shkollë, kush ishte kjo vajza, është e përdorur siç thon prindrit apo jo, por Gentiani ka dhënë një tjetër version. Ndërkohë që unë në këtë lidhje tjetër telefonike do doja të kisha edhe familjar të 72 vjeçarit i akuzuar nga vajza 17 vjeçare, por edhe nga ana e Gentianit. Nuk e di regjia në qoftë se kam të mundur këtë lidhje telefonike.
për të kuptuar se sa implikuar është ky i moshuar që me sa duket paralelisht me emisionin ton, po zhvillohet edhe seanca gjyqësore për masën e sigurisë të këtij 72 vjeçari. Unë shpresoj që në ditët në vijim, kur gjithçka të zbulohet, mbasi të tetohet, vetë vajza të gjejë guximin, qoftë edhe ditën e sotme, qoftë edhe Gentianin për t'i pasur protagonist të kësaj studio, për të kuptuar më tepër se çfarë ka ndodhur brenda kësaj familje dhe brenda jetës së 17 vjeçares. Sipas Gentianit, ai ka akuzuar në mënyrë të drejtë për drejtë jetën që vajza ka bërë jo vetëm në familje, por edhe jashtë saj. Përgjatë gjithë këtyre kohëve. Atëherë kam nipin e 72 vjeçarit. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj sepse nuk është e lehtë të flasësh pikërisht në këtë ngjarje ku pritet nga momenti në moment të merret edhe masa e sigurisë për të afërmin tuaj. Si e njihni ju të afërmin tuaj dhe si është i implikuar ai në gjithë këtë histori? Ai është implikuar në këtë histori, ti e nxjerrin tani përfundimisht implikuar. Ai ka sigur kanë ardhur familja, ai ka mbajtur atje, i kanë patur rreth kushtje, i kanë mbajtur të shtëpia e tia edhe sot. Pra, në momentet që ne bëjmë të lidhje, ata janë pikërisht në ambientet e shtëpisë së 72 vjeçarit. Ju çfarë keni, zotrin? Unë e kam xhaxha, zotrin. Ti e ke xhaxha, zotrin. Ju thoni që ka pasur edhe një krushqi midis tyre. Po. I besoni akuzat e 17 vjeçarit për xhaxhain tuaj? Absolutisht, në qoftë do kishte diçka më përpara, jo pun do binej shpejt, nuk bëhet sot ti qëllimisht në këtë pikë dhe ka një arsye, domethënë. Edhe ai nga ashtu normal tani që s'është, po ajo vajza s'ka qenë në rregull, më sa kemi njohur ne, u ka qenë vajzë shumë. Mendimi jon shumë ajo që kur ka marrë atë, çka ka martuar një javë, nuk e di si ishte problemi. Pra ju mbroni versionin e prindërve të vajzës, pra që kur është njohur me këtë djalin, të cilin e kisha pak më përpara në lidhje telefonike. Po s'ka arsye tjetër më zonjë, sepse po të gjë ashtu do të më shpejt se këto muhabete. Po pse duhet bëj gjithë kjo akuzë ndaj xhaxhait tuaj 72 vjeçarit? Pse? Po se kuptoj dot unë atë muhabet. Po sepse Gentiani ju thoni që ishte me vajzën. Gentiani po hoqi që ishte me vajzën. Por dal nga dal duke kaluar ditër, duke e njohur vajzën, më shprehur për disa ndodhi brenda jetës së kësaj 17 vjeçare, brenda kësaj familjeje. Nuk e di çfarë lloj përpunojnë ata. Realitetin për shkakun ne e njohim kështu siç e shprehim, nuk mund të marrë mund se sot ai. Por në atë ai si papa i Romës për ashtu. Ai të shkoi qëllimet e tia çka ka patur me vajzën, si ti ndron problemi. Ndërkohë ti e dëgjove lidhjen telefonike që unë bëra, ai të deklaron që ka edhe prova të tjera audio filmike ndoshta. Nuk dëgjova gjithë se unë isha në punë, jam në punë, nuk jam në atë, nuk kam dëgjuar. Nuk e dëgjuar, ai thotë që në ditët në vijim nuk mund të flas shumë, po do ketë edhe prova të tjera, të provuara të gjitha këto. Po ka ai prova letë nxjerrit, ta vërtetoj. Mund të ketë video, mund të ketë audio, nuk ma sqaroi qartë. Ai thotë që ka të implikuar edhe nga uniformat blu në qytetin e Sarandës. Ai që merë në ato punë mund të di më zemrë, unë zdi që nga të më bere, unë zdi vetëm kaj sa të shpreha, që ai është në këto probleme, në këto pozicionit të themun, nuk është në ato pozicionit, që tim neve, ne këshu e njofim, ai mund të ketë të tjera gjera këto versionit, ka ai të tja, ai le timroj ai që i shpreha. Në fakt versionin nuk e thot djali, në fakt versionin e ka thëm vajza në polici. Po, vajza të ashtu, ka kontrole psikike, ka mosha, ka arsijet, ashtu, ka ekspert. Ju vetë si e keni njohur vajzën, ku shkoni dhe vizitoni xhaxhain tuaj dhe ata jetonin gjithë bashkë? Unë rallëveja nga këto problemet ja shumë rallë kam vajtur të xhaxhaj, se nga këto halë që kam vajtur ka që ka patur që i kam të kur djali, a i kote fundit flinde në vore, za ku t'i vejen ata, a i s'kishte në më thënë që. Prej sa kohë shikaf dhe djali për para një viti në Mosgaboj, në Greqi? Po ja vra në Burg, në Greqi, po. Në Greqi, ja kanë vrarë. Êshtë një gjari në fakt që është pripun, edhe nga mediat këtu në Shqipëri, po është vërtet. Po, aja i ka hapur varin, aja është ashtu, aja ka i nga mëndi e kokës, aja është mos është normal. Pra ju nuk e bërsoni versionin e vajzës, ju thoni që ka qënë në momente shumë të vështira, xhaxha juaj, pas vdekjes së djalit, vitin e kaluar në Burg, në Greqi, ku edhe ja kanë vrarë, pra nuk ishte të tila mënë për bëndë... Po, të që ashtu, jemi gjithë sa njerës këtu, do ishte ashtu opinioni moj. A ke mundur dhe gjagjajnë këto dy ditë nuk e si të atakosh, por ndërkohë ke pasur mundësi të informohesh nga policia e Sarandës të shkosh kërkosh informacione? Jo, s'kam informacione fakt. Nuk keni informacione, ndërkohë që ditën e sot me pritet edhe masa e sigurisë, apo jo? Po, kështu thonë kjo masa e arrestit, po.
Kështu thonë, keni një informacion shtesë, ndoshta për masën e sigurisë, është marrë masa e sigurisë? Nuk di gjë, nuk di gjë, jam në fushë në punë edhe nuk di gjë. Okej, mirë, unë të falenderoj për gjitha opinionet tuaja, faleminderit edhe njëherë. Edhe i bëj, faleminderit, uroj një ditë mbar, i bëj thirrje Gentianit në qofë se dëshiron të jetë në një lidhje të drejt për drejt telefonike për sëri me ne, akuzat edhe nga nipi 72 vjeçarit vim për në Gentianin dhe manipulimin që a i mund të këtë bërë vajzës 17 vjeçare, ndërkoj që lidhje me prindrit e vajzës, me njërën bas dëshmisë të Gentianit për e të parë në media. Më dëgjoni? Po. E dëgjuat versionin e Gentianit? Po. Gentiani thotë që ka prova, ka audio, ka video. Gentiani mund të ketë qëllime të tia, nuk keni pa qëllime shka Gentiani, po të kishe kërë nëmarë në vajo e vajzën, e viktima e parë, do isha unë, se unë vija të shmi e vajus, nuk vinde vajza. Vajza nuk vinde, e kur vila njerë, së që vanë me me. Qëfar do të thotë, zonjë, se do ishe tiju viktima e parë dhe jo vajza? Masjaru pak të moment. Gentiani rusit të gjitha, Gentiani rusit të gjitha. I ka bërë aji, vajzën e shkatëroj aji, pote, e bravo aji, po ka shtetë të nëndimoj, po s'ka, Gentian Luci nuk dojë tjetë i lirë. Qërë të mund të tjetë Gentian Luci, në bëjë të shka. Gentian Luci e bëjë vajzëna, e bravo. Lutë, po qëfar interesi duhet këtë Gentiani me ju, apo me vajzën, është vetë vajzaj që ka deklaruar në polici, ose për para Gentianit, për jetë në saj. Gentiani do me që ta briste vajzën e ilace, që vajzën mos ishtë jetë mas ati. Ja, kjo është një ndimi Gentiani. Mirë, më duhet të bëj edhe një tjetër telefonat të kërish për shumë nga shkolla e vajzës. A njëri këtë njëri masë atë atë njëri, nuk e një që njëri më të jetë. E kuptoj, më duhet të bëj një lidhje telefonike me shkollën e vajzës për të kuptuar ne në fakt kemi pasur kontakte të gjata me drejtoreshën dhe me mësusën kujdestare. Lidhemi e bëjmë të mundur regjia për dëgjuar edhe versionin e shkollës në lidhje me këtë vajzë me sjelljen e saj. Të shpresojmë që ta kemi zërin e shkollës në këtë lidhje të drejtë për drejtë, për të kuptuar çfarë ndodhë me vajzën 17 vjeçare në qytetin e Sarandës, ajo edhe ditën e djeshme ka kërkuar urdhër mbrojtje, nësa duket është ndjerë kërcënuar nga ana e prindërve të saj, është pajisur me urdhër mbrojtje. Ky është një lajm që vjen sot drejtë për drejtë nga kjo studio. Ta shpresojmë që zonja të na përgjigjet, është mësuesja kujdestare. Alo, përshëndetje? Mirë, moja Adelina. Përshëndetje, zonja Polikseni. Pare punës ka një, dhe nuk është një që ta përshëndetje. Zonja Polikseni, përshëndetje? Të fashë, të ashtë një dhikë e dhikë. Të kam në 4 vjetë shkollë, të shmi këtore. Edhe dizë e bjetë praktikë punë në një kësishë. Êshtë hapur telefonata, ndërkohë që zonja bisedon nga ana e tjetër. Zonja Polikseni, për shëndetje. Atere, me sa duket zonja Polikseni, mund të na e këtë hapur këtë telefonat, ndërkohë që kryente një telefonat tjetër, ju lutem regjia, të kemë mësuesën kujdestare, e provojmë edhe njëherë. Alo? Zonja Polikseni, për shëndetje. Urdroni. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24, unë jam Evisa Meti dhe po flasim pikërisht për një nxënësen tuaj, tashmë ju e dini se keni biseduar me redaksin dhe me gazetarët e këti emisioni, në lidhje me një nxënësen tuaj, e cila para dy ditësh ka bërë një denoncim në polici. Ne do donim të dinim në lidhje me vajzën, si mësuese kujdestare, sjelljen e saj, dhe çfarë keni bërë ju për para datës 4 mars të këti viti, ku ajo ka mbushur edhe 17 vjeç. Si e njini ju nxënësen tuaj? Unë, si mësuese kujdestare, mund të them se si nxënësa ajo ka qenë shumë korekte. E rregullt, me vijueshmëri shumë të mirë, korekte me detyrat shkollore dhe një nxënëse që bënte përpjekje për të arritur rezultate. A kishit vënë re ndonjë ndryshim në sjelljen e saj kohët e fundit për para se të mbyllej shkolla nga pandemia? Jo, ka qenë gjithkohë shumë korekte. Ka qenë gjithkohë shumë korekte? Shumë korekte. Spikaste nga të nxënësit që ishin nga më korektet në klasë, përsa e përket detyrave shkollore.
Kur morët vesh lajmin e denoncimit që ai kishte bërë në polici, çfarë kuptuat, çfarë po ndodhte rreth vajzës që ju si shkollë nuk e kishit kuptuar më parë? Për ne çdo gjë ishte një befasim, nuk kemi kuptuar asnjë gjë. E them këtë zonja Politikseni sepse këtë që ju sapo deklaruat më shumë shkon në mbështetje të prindërve dhe të akuzave që ato bëjnë për një djalë që ka ndodhur mbas datës 4 mars, njoha me të dhe ndryshimi i vajzës ashtu siç edhe ju po e pohoni. Ndërkohë që un pata edhe djalin në lidhje të drejtë për drejtë, ai deklaron që vajza kohë më parë ka qenë në një jetë skëter në familje, por edhe me disa ngjarje të cilat nuk e di se si ka përballuar deri më sot, thot Gentiani. Edhe mua kjo më bën shumë përshtypje, por ajo në shkollë nuk ka dhënë asnjë shenjë të tillë, biles ka qenë gjithkohën, edhe nga ana psikologjike shumë mirë, nuk na ka dhënë asnjë, nuk na ka lënë asnjë përshtypje se diçka shkonte keq me të. Po kur dëgjuat mediat që bëjnë fjalë për nxënësin tuaj? Ne jemi befasuar në fakt dhe na vjen shumë keq për nxënësin tonë. Mirë mësuse, unë të falenderoj për këtë deklaratë që keni dhënë edhe ditë më parë ju dhe drejtoresha e shkollës, por ishte e domosdoshme për ta informuar opinionin publik në lidhje me këtë ngjarje që me sa duket ka disa versione, versionin e prindërve, versionin mësueses dhe versionin i familjarve të 72 vjeçari dhe versionin që për herë të parë në një media e ka dhënë Gentiani, emrin e cilit e kanë përmendur prindrit që nga kryeja e herës kur vajza ka shkuar dhe ka denoncuar vetëm përpara 2 ditësh në policinë e Sarandës. Mua më duhet të shkëputem përsëri për një tjetër hapësirë publicitare dhe do kemi të tjera lidhje Skype kësaj radhe mbasi kemi dëgjuar gjithë protagonistët e kësaj ngjarje, më duhet të lidhem me specialistët e kësaj studioje. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë për të marrë tashmë vlerësimin e specialistëve tan, si gjithmonë përgjatë gjithë këtyre viteve të transmetimit ton, për të kuptuar se çfarë po ndodh në këtë version pa e zbardhur ende prokuroria. Kemi marrë disa versione të ndryshme me persona të cilët akuzojnë njëri tjetrin, kemi shkuar për te personazheve të kësaj historie duke folur në transmetim të drejtë për drejtë edhe me personat që kanë qenë shumë afër, siç ishte mësuesja kujdestare, e cila me versionin e saj që dha në emisionin Me Zemër të Hapur, ndoshta u klasifikua pikërisht në njërin version apo në tjetrin. Kushdo që të ketë qenë jeta e kësaj 17 vjeçare në gjithë të histori, kushdo që të jetë e vërteta, është vetëm një viktim. Ajo është vajza, 17 vjeçe dhe gjithçka që ka ndodhur në jetën e saj duhet vlerësuar dhe duhet parë me prioritet tashmë, jo vetëm nga organi i hetimit, siç është prokuroria, por dhe nga ajo e gjykimit për të nxjerrë fajtorët e vërtetë në jetën e kësaj vajze që nuk e ka nisur ende. Është vetëm një 17 vjeçare. Unë lidhem në këto momente me avokatin zotin Ndue Pietra, i cili gjendet në zyrën e tij, ai vjen nga shoqata e antikorrupsionit dhe detektive privat, është pikërisht një avokat që merret me të tilla raste, gjormon ato deri në detaje, raste të cilat ndoshta nuk janë bërë protagonistë në media. Avokatë, përshëndes. Përshëndetje. E ke ndjekur hapasapit të gjithë këtë histori në fan, ke qenë në një kontakt të ngushtë prej 48 orësh edhe me ne si studio që e kemi ndjekur nga afër. Sot për herë të parë kemi dëgjuar Gentianin dhe mënyrën se si ai u paraqit në media, por po të kuptosh edhe prindrit e vajzës, por edhe Gentiani na çon në një pikë të përbashkët që janë uniformat blu në qytetin e Sarandës. Ajo çfarë tha dhe na tronditi pastaj është mësuesja kujdestare për një jetë që vajza ka pasur në shkollë dhe nuk është vënë re absolutisht asgjë nga problematikat që mund ta kenë shoqëruar vajzën. Do doja mendimin tënd si avokat, nuhatin tënd dhe profesionale përpara se të lidhem edhe me një tjetër specialist të kësaj studio për të kuptuar se çfarë ndodh pikërisht me këtë target grup të 17 vjeçareve me akuza ndoshta të drejta të padrejta, por edhe me një jetë të vështirë që vajzat në qytete të tilla si Saranda kalojnë në periudha të vështira dhe në adoleshencën e tyre. Gjithsesi le të ndalojmë këtu bashkë avokat. Këdo version të mbroshti në, unë them që në gjithë të histori një viktim ka që është vajza 17 vjeçare, apo jo? Atena nga gjithë kjo histori. Me sa duket kemi një shkëputje në këtë lidhje Skype, po, avokat, po. Gentiani,
Kemi probleme, me sa duket. Avokat, kemi probleme, ju lutem. Po. Dëgjon. Tani të dëgjojmë, avokat, vetëm mos luaj shumë, sepse kemi të bëjmë pikërisht me këtë lidhje Skype, janë vështira këto kohë. Me dëgjon. Po, avokat, të dëgjojmë, ju më dëgjoni. Atëherë, nuk e di, avokat, ne të dëgjojmë shumë mirë. Në qoftë se kemi probleme me lidhjen Skype, më thoni regjia, ta telefonojmë avokatin. E bëjmë lidhje telefonike. Avokat, ne të dëgjojmë shumë mirë. Atëherë, presim pak çaste. Të dëgjojmë avokat. Jo, shkëputet lidhja, është e pamundur, ju lutem, regjia. E kalojmë në lidhje telefonike avokatin, në qofse. Gjën, sepse vjen një telefon. Avokat, jemi live, jemi në transmitim, mund të më thoni versionin tuaj. Sa duket pas kemi vështirësi në këtë lidhje Skype. Atëre, avokati po më njoftojnë nga regjia, je i kërkuar avokat, shumë thirrje telefonike që bëjnë shkëputjen e lidhje Skype. Base pretendojnë që të në avokojnë me ty. Po, të lidhen me ty. Po, tani të dëgjojmë, ju lutem, po. Deri në këto momente, gjithë shka që farë mendoj unë që është një tridhim, i fshehun dhe protagonist është djali Gendiani. Si pas me një mitim gjithmonë. Me dëgjojmë? Po, po, avokat të dëgjojmë. Duke ju referuar gjitha bisedave dhe ngurrimeve të bisedave në përmjet të folurit, të regon që kemi të bëjmë me një sajim. Shqiptarët kanë një mendim të vjetër, me dëgjojmë? Po. Kanë një mendim të vjetër dhe mendimi është që ne duhet ta marrim gruan ose nosën të virgjë. Po. Vajza të garantoj që nuk ka lidhje fare me 72 vjeçarë. Po. Vajza ka patur si duket në një njohje të mëparshme. Po. Dhe gjithë ka sajime ja ka lënë një 72 vjeçarit në mënyrë që nuk ka shumë problem kjo situatë. Duke menduar se vajza po shpëton nga kjo, dhe këj personi që e ka mëngull, se le që farë thotaj, a i ka ka mëngull që t'ja nxirrin vajzës se me ke është njohë, me ke ka pas, dhe vajza është zanë moshtë në kuptimin e fjallë dhe ka... Me sa duket kemi probleme, kemi shumë probleme, po avokat. Por mënyra se si e kanë të rivu bisedën, mënyra se si këta flasin në këtë histori, janë të gjitha të rridhime dhe mendoj që organi i akuzës duhet pa tjetër të filloj hetimet edhe për Gendiani. Sepse ky është i gjithë stromullari i kësaj qështje. Avokat, intuita juaj profesionale, thashtë dhe njërë me qështje të tila, ju mereni një gjdo ditë, jo do mos dëshmërisht qështje shumë të forta që janë bërë edhe në media publike, ju deklaroni, nga jo qëfar digjuat ditën e sotme, nga jo qëfar doni të mësoni, jeni pikërisht në versionin e prinderve, por kjo nuk do të thotë që ndoshta me këtë 17 vjeçari që nuk është vërre asë një gjët, pak të nga mësusja kujdestare, nga stafi pedagogjik i shkollës ku ajo ka studuar asë një sjellje të saj për të treguar jetën e vështirë në familjen e prindërve, nuk mund ta hedhim dot poshtë edhe pistën tjetër. Unë thash kushdo nga pistat të jetë versioni i vërtetë i kësaj ngjarje që trondit, viktima është vajza, por më qëndro në këtë lidhje Skype të lutem, duke i bërë thirrje gjithë dashamirësve të tua apo klientëve apo bashkëpunëtorëve të mos e telefononi avokatin në gjatë transmetimit live se na krijon probleme. Më ka mbritur një telefonat shumë e rëndësishme, avokat. Atëherë, e mirë presim këtë telefonatë. Regjia, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, ju dëgjojmë. Unë e Sarën dhe plasë. Po? Lidhje me qështën e kësaj vajzës 17 vjeqare dhe atë e që thoni 72 vjeqare, që ka ndërë të. Po? Ta një dinë e plasë për versionin e shkollës këtu. Për versionin e shkollës. Po?
Po që që të vini këtu në shkollë, me kanë atë fjetashu, këtu shkolla e gjimnazi i Sarandës, është një, si të them, totalisht e degeneruar, dhe me thënë, zbet në sim, dalin zënë si tja shkolle, gjimnazi i Sarandës është jashtë qdo kontroli. E kuptuam. Dhe ajo, drejtore, është aqishtë ajo që e gjohë pak me vëndë. Ja, ishë mësuse kujdestare. Njëzit kaj që ne kemi qenë shumë afër shkollës, kemi patëm zënë shkollë, kemi një për shkollë, kemi të tëra, dhe e dinë se që është bërë në Sarandë, edhe në shkollë këtu. E kuptova. Ta në i të thunë, që sa për atë plakun atje, që a thunë atë 72 vjeqari, a e fukare nuk nga të pa më dhe të tre, po shiko se që pa që ure do kanë bërna një maskallë këte, atë sen në sinceritet, në emër të Zotit. Ishe shumë e rëndësishme kjo që ju sapo deklaruat që në gjimnazin e Sarandës ka ndodhur shumë gjëra, mjafton të investigojnë të gjitha media, duke filluar edhe nga ne për të kuptuar se çfarë ka ndodhur në këtë gjimnaz. Mirë, unë falenderoj zotri që ishe në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike duke na ndjekur nga Saranda. Faleminderit edhe një herë specialistëve të studios emisionit Me Zemër të Hapur, ju është bashkuar edhe psikologu klinik, psikologu ynë Eduard Tafa. Eduard, përshëndetje. Përshëndetje. Avokat, ishte i domosdoshëm kjo telefonat me zgjith telefonatave të shumta që kam mbritur në këtë transmitim live për të kuptuar se çfarë ndodhi në gjimnazin e Sarandës. Pra, shkojmë nga shkojmë, po i afrohemi vetëm një versioni. Gjithsesi, çfarë mund ta ketë shtyrë këtë vajzë për të ngritur akuza mbi ndoshta një të pafajshëm? Sepse në qoftë se e dëgjuat edhe babain e saj në pjesën e parë, ai deklaron që edhe babain e ka akuzuar në polici për ngacmim seksual. Por, zotri, nuk e kemi prapa e kurave si 72 vjeqarin. Varet kure ka ba të denensim. Kanë lidhje denensimet që ka ba vajza, kanë lidhje njëra me tjetër një kohë të shkurtër, apo kanë një afat të gjak. Vajza di është pajisur me urdhër mbrojtje, avokat. Pse duhet ta kërkon dhe këtë urdhër mbrojtje? Dakord, jam shumë dakord. Por, pra, në qofë se ka denensu dhe tjatin, që po thot. Pra, duhet që... Gjithmonë versioni babait. Po pra, po duhet ta dim në çfarë kohe, a është në kohën që është lidhur me këtë Gentianin apo në një kohë të mëparshme. Jo, jo, flasim tani që ka akuzuar 72 vjeçarin, ka akuzuar dhe babain. Përpara 4 marsit, përpara izolimit, avokat nuk kemi pasur asgjë me vajzën. E shikon sa bukur, pra të gjitha janë të Gentianit. Po ti e dëgjove dhe versionin e Gentianit. Gentiani ishte shumë i qetë dhe shumë i saktë në atë që thoshte. Jo, nuk ishte shumë e qetë. Umorrimet në momentet e taktuara të cilat juve i bat pyetje për t'ja nxjerr atë, ai ju iku pyetjeve. Dhe jo pa qëllim tha, janë sekreto. Pra, kam video, ai nuk ka nevoj fare, video t'i vend në dispozicion prokurisë dhe nuk ka nevoj fare në qëllë se s'do t'i vend në dispozicion. Po kjo emision ka zbardh shumë gjana, ka zbardh shumë raste nga më të nërishmet për nevojat e qytetare. Pra, që ka do thot që emisioni Me Zemër të Hapur është një emision që a i ka vend dispozicion, regjistrime, ka vend kamra dhe organet e prokurisë gjithmonë kanë zbulu të vërtetën në përmjet të emision. Dhe a gjëndu të bandë dhe gendi. Po, pra, ti e ke një pozicion në tëndin, i ke dëgjuar të gjithë protagonistët dhe personajet e kësa ngjarje të rënd. Në fakt, për hir të së vërtetës, mungon vetëm zëri i viktimës kryesore dhe i protagonistit kryesor që është vajza dhe unë do doja të lidhesha me Eduardin. Eduard, kushdo që tjetë versioni, thashe dhe njerë, kemi vetëm një viktim që është 17 vjeqarja. Në qofë se historia do të kishte qënë e vërtet, a do kishe shfaqur shenja në shkollë dhe si pas mësusës kujdestare, shenja të tila vajza nuk i ka reflektuar, ka që një nëzënëse shumë e mirë në qofë se do ishte versioni që vajza ka dhënë në polici, por në qofë të se gjatë kohës në bazë datës 4 mars, kur kanë qënë të gjitha shkollat e mbyllura dhe vajza ka qënë e izoluar dhe ka jetuar 25 ditë me Gentianin, qëfar e shtyu atë të nëzirë të këtë fabul dhe të bënte gjithë të denoncim? Së pari, akti i përdhunimit ose abuzimi që është bërë me vajzën është një nga aktet më të rënda që mund kryet, domethënë sidomos kur ajo nuk është me dëshirën e personit dhe kryet krejtësisht pa dëshirën e personit. Së dyti, në qoftë se personi ka qenë gjatë gjithë kohës i shantazhuar apo i abuzuar, mund të themi që ka qenë gjithmonë në represionin e personit apo agresorit që ka kryer aktin ndaj vajzës. Mos harrojmë sepse përdhunimi është një lloj akti që sjell pasojë tepër të mëdha, qofshin pasojë fizike, qofshin pasojë psikologjike,
por dhe pasojë sociale. Shpeshherë mund të jenë individ që në ambientin publik mundon të përdorë mekanizmat e tyre më të mirë mbrojtës për të mos u vënë as nga shoqëria, as nga profesorët apo nga tjerët. Por e rëndësishme është që si është bërë, domethënë në çfarë kushte është bërë denoncimi më pas, ose çfarë ka dashur të përcjellë, çfarë ka dashur të denoncojë vajza në raport me personin që ka ushtruar abuzimin seksual, apo më varet do të thotë gjithmonë pjesa që ka dashur të denoncojë. Vetëm kjo do ishte në interes për zvuluar pasaj pjesën tjetër më pas dhe mënyra si është. Në qoftë me vajzën është abuzuar gjatë, si ajo ka pretenduar që nga mosha 14 vjeçare, nga 72 vjeçari, nga mënyra se si silleshin familjarët e saj, a do ishte reflektuar ndopak në shkollë? Se është një pikpyetje shumë e madhe ajo versioni që dha mësuesja. Atëherë, unë mendoj që po, për arsye sepse vim ke pika e dytë që janë pasojë psikologjike, se normalisht gjatë një akti që është përdhunimi është akt fizik, ka gjithmonë pasojë fizike. Për pos pasojë fizike, janë pasojë psikologjike që ndjekin personin për një kohë tepër gjatë, sepse kalon në një traumatizim kur diçka, kur trupi i tij abuzohet pa dëshirën e tij. Do thotë traumatizimi ka simptoma psiqike të cilat zgjasin, edhe këta mund pasqyrohen duke filluar nga gjendja emocionale me gjendje frike, kemi çrregullim të ngrënë, çrregullim të gjumit, ka vështirësi në përqendrim, apati, ka dhe çrregullime seksuale. Dëmton dy pikat kryesore të individit, siç është vetvlerësimi i ulët, vetbesimi, por ka dhe raste kur individi e shikon veten pa dalje, duke mos pas asnjë lloj ndihmë, duke qenë në thyrsinë e presionit, edhe të individit dhe të shoqërisë apo komunitetit apo familjarëve, që tenton domethënë të bëjë suicid me vetveten. Por gjithmonë duhet me ditë gjendjen e cilët ndodhet, sepse mund ta përjetoj dhe me ndjenja faj, po, dhe kjo vazhdon për një gjatë, ka pasiguri, por ajo që mbetet ke individi Eduard, është trauma. Eduard, në qoftë se është versioni që beson më shumë avokati zotin Due Pietra, ajo e prindërve, mësueses kujdestare dhe e nipit të 72 vjeçarit që ndoshta vajza mund të jetë përdorur nga ana e Gentianit. Çfarë ka ndodhur në këto ditë që ajo ka qenë e larguar nga familja e saj me Gentianin? A mund të përpunohet një vajzë 17 vjeçare deri sa të shkojë dhe të bëjë akuzat të tilla në polici? Mund të jetë lehtësisht e manipulueshme një 17 vjeçare? Ne nuk përjashtojmë asnjë lloj mundësie. Okay. Do thotë që më ndoqja përkatësisht domethënë një pjesë të rrëfimeve, po ideja është nuk përjashtojmë asnjë nga pjesat. Mund thjesht fola kam folur për pasojat psikologjike, fizike dhe mund të flasë për pjesën sociale të individit se si mund ta përjetojë raport me shkollën, raport me njerëzit familjarë dhe rrethin. Nuk përjashtojmë asnjë nga pjesat. Atëherë, ne kemi ardhur në fund të këtij emisioni e shikojmë në fakt se nuk duhet të identifikohet, kam dërguar kolegen dhe korrespondenten zonjën në Shpresadine në këtë familje për të marrë edhe versionin e tyre. Babai ka folur në fakt për herë të parë në media, ashtu si edhe Gentiani, ndërkohë që nëna ka qenë më protagoniste gjatë këtyre 48 orëve, por gjithmonë e paqartë në atë çfarë thoshte. Jemi munduar të dëgjojmë edhe zërin e shkollës, por denoncimin që vjen nga qytetari i Sarandës se çfarë ndodh në gimnazin e shkollës, besoj të shkoj në veshin e gjitha atyre institucioneve që duhet të kenë masa më të forta teksa nxënësit i rikthehen normalitetit në shkollë mbas kësaj pandemie. Ju përshëndes si avokatin ashtu edhe psikologun, ndërkohë që përshëndes edhe prindrit e 17 vjeçares. Kush është thirrja e fundit që vjen nga prindrit? Çfarë kërkoni ju nga drejtësia? Ne kërkojmë nga drejtësia që për zotrinë të merren masa, mos të vihet me atë sekond brenda. I bej lutje kryeministrit. Tani një diçka. Ky Gentiani thoshte vajzës, kam bashkëtuar 7 vjet me një vllan itali dhe kam bashkëruar tani dorë dhe do të mbaj ty. Ja ditë që vajza ishte në shtëpi me ti. Mos i themi më Gentianit dhe akuzave për Gentianin, zonj. Çfarë kërkon ti tashmë për vajzën tënde? Vajza është marrë në mbrojtje nga shteti. Mund ta shfutohet vajza. Të dali vajza nga kjo gjas që ka futur ai. Mirë, ju falenderoj të gjithëve që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Falenderoj dhe gjithë ata që më kanë ndjekur ditën e sotme. Ka qenë një emision i vështirë në fakt. Jemi munduar të kemi të gjithë protagonistët e një ngjarje që na ka shokuar. E mbyllim këtë lidhje Skype me prindrit e vajzës, ndërkohë që kemi hequr lidhjen edhe me specialistët e kësaj studio. Faleminderit miq që më keni ndjekur në transmetim live të drejtë për drejtë në ekranin e televizionit News 24, por edhe në live stream Balkan Web dhe në radio
News 24. Në kohë reale keni dërguar mendimet dhe opinionet tuaja në rrjetet tona sociale. Në rrjetet tona sociale ju mund të bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio. I keni të gjitha mënyrat tona të kontaktit, ndërkohë që çdo ditë do falenderoj nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, Panorama Online për pasqyrimin që i bëjnë këtij emisioni ditë pas dite. Mos harroni të na klikoni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Ndërkohë që ju qëndroni në shtëpi, një fundjavë sa më të këndshme, pa stres dhe pa probleme, bashkë do takohemi ditën e ëmë. Deri atëherë miru takofshim.